Të dashur miq, assalamu alaikum. Mirë se takohemi në ciklin e emisioneve Nismëtarët. Sot do të flasim pikërisht për personin e parë i cili emigroi ose siç njihet në termin e ndryshëm, bëri hijretin. Këtu jemi me Hoxhën e nderuar, Hoxhën Gentian Mara, qirojë mirëseardhjen. Hoxh, assalamu alaikum, mirëseardhje. Aleikum selam, tullah mirësuji. Hoxh, cili ishte ai personi i parë i cili bëri hijretin? Emigrimin në termat e sotëm. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salatu wa tamu taslima ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet i takojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, për shëndetit tona për profetin Muhammad alaihi salatu wa salam, familjen e ti, shokët e ti dhe mbarët ato të cilët e ndjekin dhe pasojnë udhën e ti dhe i nditën e fundit. Jeta sa vinde dhe vështirësohej në Mekë. Njerëzit të cilët e kishin një post apo një pozitë tashmë me pranimin e Islamit, që është e vërtetë, domethënë fillonin ta humbnin atë. Njerëzit të cilët vinin nga familje të larta, pra familje me emër, thonë ndryshe, domethënë të cilët ishin kurajshit, ishin vendali, ishin njerëz me prona, me pozita e tjera më radh, e humbisnin postin dhe pozitën e tyre dhe autoritetin e tyre në mesin e njerëzve. Kur po flasim për njerëzit pra për shtresën më të lartë që i të ndryshe në shoqërinë asaj kohë, vaj halli dhe vaj medeli për ata të cilët ishin, dhe më thënë, njeri pa njeri, njerëz pa farefis, njerëz që mund të kishin fituar ndoshta lirin për një sklavërie e kështu më radhë, apo të cilët shëndëroheshin apo konsideroheshin thjesht si shërbëtor. Një ndër këto persona të domethënë të shtresës së lartë të popullsisë së asaj kohe ishte edhe Uthmani radiallahu anhu, sahabiu i nderuar Uthmani Dhinnurein, Uthmani i Zotit i dy dritave, për vetë faktin se është martuar me dy nga vajzat e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, pra është i vetmi person në histori që ka patur fatin të martohet me dy vajzat të një profeti, pra Ruqayen dhe Ummu Kulthumin. Ka vdekur e para dhe është martuar domethënë me të dytën, për cilin ka thënë profeti alayhi salatu wasalam, si kur ti kisha 10 vajza, do t'ja jepja njëra pas tjetërës, pra konsiderata e lartë që ka patur për këtë person, apo ku thot, oja ishe, pra ditën kur e viziton Uthmani, e viziton e Bubekri dhe Umeri, dhe i treti vjen Uthmani dhe profeti alayhi salatu wasalam, që ndron ndejen e ti, pra mënyra se si po që ndronte, dhe e pyta ishe, radiallahu anha, pas i largohet, dhe më thënë baba i saj dhe Umeri, që kur ta të dy erdhën, ti nuk lëvize, pse lëvize kur erdhi Uthmani, tha, e la estahi, atë mos kënë turp prej ati personi që kanë turp dhe me lajket. Mirë po, Uthmani radiallahu anhu dhe të tjerë, me pa tjetër, po ushtoheshin vuajtjet dhe mundimet në Mekë, ndaj profeti alayhi salatu wasalam, në vitin e 5 të hijretit, jep atë si hariqin dhe përgëzimin, se në Abisini, në Habeshe, ndodhet një mbret i drejt, i cili nuk pranon që t'i bëhet pa drejtësi dikujt në shtetin e ti, nuk pranon që të shtypet dikush, dhe nuk pranon që t'i mohohet e drejta dikujt, pra drejtat njerëzore, nuk pranon që t'i mohohet dikujt, thot dhe kjo për vetë faktin, dhe më thonë, në shenjë falënderimin ndaj asaj që Zoti i ja riktheu pushtetin e ti, dhe i thot është mbretin e Gjashi. I pari i cili do të emigronte, do të merrte rrugën e emigrimit, të hijretit që thon ndryshe. Do të thon hijreti është braktisë gjithçka. Të lësh gjithçka pas dhe Uthmani radiallahu anhu ishte ndër njerëzit e pasur. Ishte ndër pasanikët e arabëve. Ndaj thot Uthmani radiallahu anhu për veten, pra nga këtu kuptohet. Thot ju e dini mirë se ditën kur e kam pranuar Islamin, do të thon un kam qenë ndër më të pasurit të arabëve. I kam pas për kam qenë pronari i plot 1000 deveve, subhanallah, një pasuri e gjallë. Thot dhe unë jam ai, domethënë, i cili kam emigru 2 herë. Pra për në Habeshe dhe më pas për në Abisini.
Pasi merret kjo fjalë profetit alayhi salatu wasalam, Uthmani niset bashkë me të shoqen Ruqayen dhe me një grup tjetër ku në total ishin 11 ose 14 persona, nëse kanë qenë 11 kanë qenë 7 burra dhe 4 gra, nëse kanë qenë 14, domethënë nuk dihet raporti, nuk është i sigurt për të tjerët, për këtë nuk janë detaje të shënuara në ato kohë, dhe ndërmarrin këtë udhtim drejt të panjohurës, thonë ndryshe, por me bindjen e plot në fjalën e dërguarit të Zotit, se ju do të shkoni domethënë në tokën e Habeshës të Abisinis, ku gjendet një mbret i cili nuk e lejon pa drejtsinë që dikujt i bëhet pa drejtësi. E ndërmarrin këtë rrugë domethënë në këmbë, duke kaluar shkretirën në këmbë, duke shkuar për në Yemen, për në Yemen, dhe aty domethënë i ngjiten një anije ku kalojnë domethënë për në Abisini, kalojnë për në Abisini dhe që ndrojnë aty. Lajmet e këti grupi i vënohen profetit alayhi salatu wasalam, pra nuk ishte haber nëse kanë arrit apo nëse ku janë. Nëse ku janë. Ne dim që profeti alayhi salatu wasalam domethën ka inspirim hyjnor dhe është i lidhur me Zotin e gjithësisë. Por të tilla gjëra nuk është se ja kërkon Zotit. Nuk është se ja kërkon Zotit se ku ndodhet tani Uthmani e tjera me radhë. Wahji, inspirimi hyjnor, vjen prej Zotit. Dhe i vjen haberi profetit alayhi salatu wasalam se kanë mbritur shëndoshë mirë, janë shëndoshë mirë, pra grupin e kryesoi Uthmani. Uthmani bashkë me të shoqen ishin të parët të cilët e morën këtë rrugë, ndaj dhe tha profeti alayhi salatu wasalam, kur e mori vesh diçka të tillë, tha Uthmani është i pari person i cili emigron me familjen e tij, pra me gruan e tij, me bashkëshorten e tij, i cili del dhe emigron me familjen e tij pas pejgamberit Lut alayhi salam. Pejgamberi Lut ishte i pari, domethënë, ose konsiderohej ndër të fundit njerëz para ardhjes së profetit Muhammed alayhi salatu wasalam dhe para kësaj ndodhie, i cili kishte emigruar për hir të Allahut në rrugë të Allahut bashkë me familjen e tij. Pra në këtë grup gjendeshin dhe çiftet e tjera, pra të katër femrat ishin femra të martuara, por Uthmani është i pari i cili ka dalë, pra me këto janë bashkuar rrugës, nuk është se kanë dalë që gjithë në të njëjtën kohë dhe kanë emigruar për atje. Pastaj kemi dhe emigrimin e dytë për në Habeshë, domethënë ku numri i tyre u shtua, i përfaqësimi tek në Xhashiu, pra në atë ndodhinë e njohur midis Amr ibn al-As dhe djalit gjajës së profetit alayhi salatu wasalam, Ja'far ibn Abi Talib apo Ja'far fluturuesit, për në xhenetet e larta ku Zoti na bëf kismet që të gjithë më ufut. Pra kemi dy emigrime, emigrimi i parë dhe emigrimi i dytë. Në emigrimin e parë, i pari i cili ka dalë për të emigruar në rrugë të Allahut, duke lënë gjithçka pas, drejt diçkaje të panjohur, por besimi në fjalët e dërguarit të Allahut alayhi salatu wasalam ishte i palëkundur, pra është Hazreti Uthmani, zotnia jonë i nderuar, Uthmani ibn Affani radhiyallahu anhu. Hoxh, në thjesht nuk emigroi një person, por emigroi dhe familja e tij, duke qenë dhe bashortja e tij, cili është dhe çfarë nxjerrim urtësi nga kjo pjesë, duke qenë femrat pjesë e emigracionit. Profeti alayhi salatu wasalam thotë: "Inna man nisa'u shaqa'iqur rijal", ato femrat janë motrat e meshkujve. Do më thënë, mëse konsideroni femrën të pakët, nuk duhet konsideroni femrën e pakët, në mirësi dhe në begati, në mirësi dhe në vështirësi. Në mirësi dhe në vështirësi, do më thënë, femrën ndanë me ty jetën. Ndaj dhe në rasin konkret, nëse do bëhet fjalë që këta njerëz do të iknin duke lënë familjet e tyre pas, i binte që do iknin për shpëtuar vetëm kokën e tyre, apo vetëm për shpëtuar veten e tyre, i jepni një konsiderat të madhe femrës, dhe këtë konsiderat ja ka dhënë Islami, ku dhe në udhëtimet e tyre serioze, pra të detyrueshme, si ky në fjalë, nuk e braktisnin familjen, në vështirësi, pra nuk është një udhëtim i njohur, është një udhëtim i panjohur. Rrezikun që bartë, rreziku ishte jashtëzakonisht i madh, e marrin familjen e tyre me vete. E marrin familjen, domethënë, për t'i tregu se ne në të mirë dhe në të ligë jemi së bashku. Nuk është kriju dynjaja për dy vetë, që të themi, domethënë, tani se lidhja e tyre është e përjetshme, jam
dhe më thënë, ne jetojmë këtu se në ka sjellë Allahun këtë dynja dhe të jetojmë me atë që Zoti Gjellalu në ka urdhru. Pra, nuk përfundon dynjaja se njëri prej bashkëshortëve ndahet prej teje, qoftë kjo ndarje fizike, pra duke ndruar jetë, apo kjo qoftë kjo ndarje, domethënë, divorcesh e të tjerë më radhë, nuk përfundon dynjaja aty, nuk ndalet bota aty, por në të njëjtën kohë, domethënë, në të mira dhe në të liga, ne jetojmë me njëri tjetrin. Pra, një femër e cila ndan me ty vuajtjet dhe vështirësit, imagjino se çfarë do të ndodhi në kohën e mirësive, pra çfarë duhet bësh ti për të në kohët e mirësive, në kohët e begative, ti duhet të jesh mirënjohës shumë fish ndaj saj. Pra ajo është një nën, ajo është një bi, ajo është një motër, ajo është një bashkëshorte, ka mbledhur të gjitha. Është mbi të gjitha është një mbretëresh e familjes dhe kur këtë mbretëresh e merr për një risk të tillë, për vetë faktin pra për treguar se sa e rëndësishme është femra në jetën e një mashkullit dhe çfarë vlere i ka dhënë Islami, do të thonë, një femër deri dhe në rreziqe, deri dhe në mirësi e në begati. Hoxh, emigracioni i cili merr Uthmani me personat e tjerë ishte për në Abisini, ku kryetari i shtetit ishte në Gjashiu. Çfarë urtësie nxjerrim nga dëshmia e profetit sallallahu alajhi wasallam për këtë person? Në Gjashi është titull. Domethënë është titull i mbretit, për sigurisht se themi Kisra, Cezar e tjera më radh, këto janë tituj. Emri i Nexhashiut ka qenë Ashuma. Ashuma apo Nexhashiu ishte djalë i një mbreti, i një Nexhashiu tjetër, i cili vritet nga i vllai, më mirë themi, vritet nga i vllai dhe trashëgimtari i fronit që ishte Nexhashiu shitet. Pra e shesin në një shtet tjetër, pra e shesin si sklav, dhe shëndrohet në një bari, delesh një shërbëtor, i rëndomt në ato treva. Kaderi dhe caktimit mëllit Zot bën që gjagjaj së muret dhe djemë që i kishte, nuk vlenin për pushtet. Dhe pas vdekje së gjagjajt, pushtetin e merë një ndër djemë të ti, pra djali gjajës në Gjashiut, i cili dhe në shëndron atë pushtetin, totalisht në një cirk, në një akrobaci, lojra, dëfrime dhe asgjë më tepër. Vetëm se shtonte taksat, pra njerëzit kanë nevojë për pushtet për menaxhimin e situatave, pra për të ardhur në ndihmë atij i cili ka nevojë, jo për të shtuar taksat. Pra ku ta tolerosh një taks më shumë, ku ta çelësh një front pune etj. Me radhë. Thotë dhe këshilltarët e babait të tij, pra ishin në Gjashiut, shkojnë dhe e blejnë në Gjashiun. Shkojnë, ta marrin, ta rikthejnë, sepse ishe një person i zgjuar, dhe i japin fronin që i takonte, si pas ligjeve që ishin funksionale në atë kohë, më thonë, trashëgimi i fronit. Mirë po në Gjashiu, krahas të qenit, dhe më thonë, një sundimtari i Zodi, ishte dhe njëri fetar, pra ishte i krishter, ishte një njëri fetar, duke marrë nisëm nga kjo që i ndodhi, nga kjo eksperiencë e hidhur, thënë ndryshe, në Gjashiu, radiallahu anhu, nuk lejon në jetën e ti që dikujt i mohohet e drejta, dikujt i mohohet e drejta. Ndaj nuk lejon dhe që në brenda kufive të tokës ti, dhe më thënë, të kishte probleme, të kishte probleme të ndryshme, dhe më thënë, ku aroganca e dikujt, qonte në marjen e të drejtave të tjetrit. Vetë kjo dëshmi e profetit alaihi salatu wassalam, pra e ka dhënë një dëshmi, sepse në Gjashiu më pas mirësi prej Allahut dhe ka pranuar Islamin, ka ndruar jetë si musliman, profeti alaihi salatu wassalam i ka falur madje dhe namazin në munges, namazin jo prezent, ja ka falur në Gjashiu, dhe namazi jo prezent, dhe më thënë, në thënjet më të përafërta, më të drejta dhe Zoti i din më së miri, falet atëherë kur nuk ja fal askush. Kur nuk ja fal askush, pra supozojmë që dikush vdes në një vend ku thjesht e varrosin, domethënë nuk e falin, atëherë falet namazin në mungesë. Pra profeti alayhi salatu wasalam ja ka fal dhe namazin në mungesë në Gjashiut pasi e pranoi Islamin, por në këtë kohë në Gjashiu është një i krishteri përket një besimi tjetër. Çfarë urtësie marrim nga kjo? Ne e themi fjalën e drejt, e themi lavdrimin për këtë do qoftë.
Pra një person i cili ka një cilësi të mirë, ka një virtyt të mirë. Dikush që është punëtor do thoshë që është punëtor. Ne nuk ndrojmë domethënë realitetet. Nuk kërkojmë domethënë ti zhvlerësojmë realitetet. Dikush që është punëtor është punëtor. Dikush i cili është domethënë tepër steril, domethënë i përket pastërtisë, ai është i pastër, domethënë konsiderohet person i pastër. Dikush që është korrekt është korrekt. Nuk po flasim për lidhjet e besimit. Feja jonë është fe komplete. Dhe nuk i ka këto komplekse se shiko ky nuk i përket besimit tonë. Jo, ai ka mirat e veta, të cilat ti duhet ti thrasësh domethënë vetes tënde, ti vesh gishtin kokës dhe të mendosh dhe të thosh, shiko, këto janë pjesë e fes tonë. Pra korrekësia është pjesë e fes tonë, drejtësia në maksimum është pjesë e fes tonë. Të mos nxituarit apo maturia është pjesë e fesë tonë, pastërtia është pjesë e fesë tonë. Ndërmarrja e veprimeve në kohën e duhur, në çastin e duhur, pra nxitimi, thonë ndryshe, është pjesë e fesë tonë. Dembelizmi nuk është pjesë e fesë tonë. Domethënë të gjitha këto veprime, të cilat mund të jenë në një shoqëri islame, nuk janë veprime të cilat mund të të justifikojnë ty. Mund të të justifikojnë ty. Pra nuk duhet të mësohet njeriu me justifiku veten dhe nuk duhet të mësohet njeriu me mbajt gishtin tek tjetri. Ne s'kemi punë me të tjerët. Se kujt besimi ata i përkasin. Ne ftojmë për në fen ton, për besimin ton, jo për tek vetet tona, për praktikat tona, për tek eksperiencat tona në mënyrë absolute. Ne ftojmë, domethënë, për tek mirësia e Islamit. Pra ne i ftojmë të tjerë dhe themi le të bëhemi së bashku, le ti mvishemi këtë karvani të mirësisë. Ndaj dhe profeti alayhi salatu wasalam na jep shembullin konkret në rastin ton, domethënë me Nexhashiun, ku thot atje ndodhet një mbret i drejtë. Pra nuk lejon të bëhet pa drejtësi dhe doli profecia e dërguarit Allahut alayhi salatu wasalam do të vërtetohet më pas pra kur do të shkojë grupi i dytë i sahabëve, kur do të shkojë domethënë Amr ibn al-As radiyallahu anhu për t'i rikthyë ata në Mekë, për t'i rikthyë tashmë si robër, si sklever, si të burgosur, e të tjera të tjera më radhë. Pra, thuje fjallën e drejt, ndaj kujt do qoftej. Atëherë, kur ty të kërkohet, mos e lësho fjallën e pa drejt, qoft dhe ndaj të pa drejti. Dhe më thënë, mos e ashto, dikush ka shumë të meta, dhe gjithë kryesa jemi, ne me të meta jemi, po dikush shquhet për të meta dhe ti. Mos e ashto dhe një të meta cilën a i nuk e ka, sepse njerëzit e pranojnë, kollaj, nuk është e çuditshme, nuk është e çuditshme ta ketë bërë këtë. Nuk është e çuditshme ta ketë bërë dhe atë, dakor jemi. Por ti mos u bëj prej atyre, domethënë që jashton një të pavërtet tjetrit. Thuaje të mirë aty kur të kërkohet, të drejtën aty kur të kërkohet, i drejt me veten, i drejt me krijesat e Zotit. Hoxh, me këtë këshill pozitive e mbyllim të pjesën e parë të misionit për të rikthyer sërish. Të dashur miq, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar bisedën tonë. Të dashur miq, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit, po flasim pikërisht për një emigracion. Njeriu i parë që ndërmori emigracionin ishte Uthmani. Dhe urtësit që ne nxjerrim nga ky udhtim jemi këtu me Hoxhën Gentian Mara. Hoxh, a duhet të tregohemi kokfort ndaj një ngjarje apo një ndodhje apo Islami ka një pikpamje tjetër për këtë? Shpesh ndodh që njerëz të caktuar ngajherë i kërkojnë sprovat vet. Pra jo se uran sprovat. Nuk janë të rrezikuar, domethënë, nga paragjykimet e të tjerëve, sa janë të rrezikuar nga mentaliteti i tyre, mentaliteti i tyre i gabuar. Dhe shpesh e ndjejnë veten, shumë njerëz e ndjejnë veten, domethënë, flas për muslimanët në rastin konkret, e ndjejnë veten të paragjykuar. Dhe ndërton të gjithë jetën e tij, domethënë, si një person i paragjykuar e të tjerë më radh. Zoti më madhnit vet na ka urdhëruar që ne të jetojmë me njerëzit, të përzihemi me njerëzit, në mënyrë që të mirën që e kemi, ta përfaqësojmë tek njerëzit, ta tregojmë tek njerëzit, pra kështu bëhet thritja në Islam. Shteti më i madh sot, domethënë në shifra me që i përkasin fesë islam, është Indonezia, me mbi 200 milion banor, domethënë Indonezia është shteti më i madh
musliman, me muslimanët më të shumë sot në botë, do më thënë. Në Indonezi, ata të cilët e përcollën dritën e islamit ishin tregtarët, pra marrëdhënia që ata kishin me të tjerët. Ashtu ka ndodhur dhe me Indin, pra ishin tregtarët ata të cilët e përcillin, do më thënë, mesajin e fesë. Në përmjet çfarë? Në përmjet veprimeve të tyre të drejta. Diku, ku ti has në vështirësi të mdhaja, në rastin konkret, do më thënë, kemi të bëjmë me një hijret të detyrueshëm sepse ty të mohohet e drejta e fesë. Të mohohet e drejta e fesë, e drejta e besimit, e drejta e publikimit të fesë. Pra diku ku ty të mohohet kjo e drejt, atëherë ti mund të emigrosh, herëherë duhet të emigrosh, për të mos i shkaktuar vetes, do më thënë, vështirësi, për të mos i shkaktuar vetes probleme. Pra jo gjithmonë mjafton ajo që shiko se unë jam në drejtën dhe kjo e drejta ime do të dalë deri në fund. Muslimani është urdhëruar të jetë njëri vigjilent, të jetë njëri i mençur, ti menaxhoj situatat. Pra jo thjesht të thoj se unë jam me drejtën, e kuptuam se ti je me drejtën dhe askush nuk kërkon përveç të drejtës. Por e drejta ka format e veta, ndaj dhe profeti alayhissalatu wassalam nëpërmjet këtij veprimi dhe të tjera veprimeve na tregon se si duhet sillet muslimani në të tilla raste. Ne kemi rastin e Amar ibn Yasir radiyallahu anhu, i cili ishte i dhunuar ai dhe familja e tij. Ai dhe familja e tij, domethënë në Mekë, thotë derisa vjen çasti, domethënë që Amar ibn Yasir, domethënë pranon fjalët e tyre, pra deklaron fjalët e tyre të idhujtarisë apo të mohimit të besimit islam. Kur vin tek profeti alayhissalatu wassalam dhe i Amari e mbante kokën e tij ulur, domethënë nga një veprim i tillë, e pyet profeti alayhissalatu wassalam dhe i thotë: "O Amar, si e kishe zemrën çastin kur i the ato fjalë të cilat ti i the?" Pra e pranove mohimin, thotë e kisha përplot me iman. Thotë: "Nëse o Amar, do të vjeri dita, domethënë, nëse do të përsëritet diçka e tillë dhe ti sërish vepro, ashtu sikur se ke vepruar." Domethënë, Islami nuk kërkon që ti të shkatrosh jetën tënde. Islami ka ardhur për të përmirësuar jetën e njerëzve. Nuk ka ardhur për të shkatruar jetën e njerëzve. Pasi shikohen të gjitha mundësitë e mundshme, mund të merret, domethënë, të ndërmerret, domethënë, një veprim ekstrem në fund fare. Por pasi të shikohen të gjitha këto veprimet e mundshme, domethënë, në rastin konkret veprimi ekstrem është emigrimi, pra hijreti në rrugt të Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk duhet të jemi kokfort, duhet të shikojmë përzgjedhje. Islami na mëson se jeta është e shenjtë, duhet të ruajtur, duhet mbrojtur, do të japim përgjigje përpara Allahut, do të japim llogari përpara Allahut xhelle xhelalu për jetën tonë, për gjymtyrat, për mirësitë që ne i ka dhënë i Madhi Allah dhe duhet kujdesemi për to. Muslimani nuk është sharrës, nuk është ofendues, nuk është mallkues, është i paqshëm. Por në rastin kur i kërkohet, pse jo, do më thonë, dhe të mbrojt të drejtën e ti formën fizike të tjera me radhë, por kjo është e fundi, do më thonë, që duhet të arrijë muslimani, edhe atë muslimani, do më thonë, duhet të bëj. Hoxh, si në çdo aspekt të jetës e një personi, Islami ka ato rregullat dhe disiplinat e ti. Ne po flasim për emigrimin, dhe a një emigrimi diçka detyrueshme dhe kur mund të bëhet e detyrueshme? Dhe më thonë, do të përmendim termin hijret, sepse termi emigrim është një term që i përfshin të gjitha. Për termin hijret, dhe më thonë, hijreti fetar, po flasim, është emigrimi nga vendi ku ty të mohohet e drejta e besimit, e publikimit të besimit, drejt vendit ku ke disponon lirinë e besimit. Drejt vendit kur disponon lirinë e besimit. Thonë ndryshe, sikur se ndodhi në 67-ën në Shqipëri, që u ndaluan të gjitha besimet, pra u ndaluan me ligjë dhe shteti u shpall ashtu sikur se u shpall, e të tjera me radhë, për të gjithë ata të cilët do të kishin mundësi në ato kohë të emigronin me familjet e tyre nga Shqipëria, e kishin obligim diçka të tillë. Pra dietar të ndryshëm, si familja Gavoçve, rahmeti pas shpirti, familja Nuh Nexhatit, Sheikh Elbandi, rahmeti pas shpirti, dhe të tjerë kishin emigruar dhe më para. Pra kishin emigruar dhe shumë më para, duke parë rrezikun. Pra ka raste kur emigrimi, hijreti në rrugë të Zotit është obligim. Atëherë kur ty të mohohet e drejta e fesë,
është obligim. Kur ke mundësi, kur s'ke mundësi, nuk e çfarë të bësh. Ka raste kur nuk të mohohet të drejta e fesë. Nuk të mohohet të drejta e fesë, ke liri si një pjesë e madhe, domethënë në vendeve perëndimore. Domethënë në emër të drejtave të njeriu, ka lënë të lirë ti të praktikosh besimin tënd, edhe pse një besim i ri për viset e tyre. Mirë po, ti vëren se duke emigruar, domethënë për arsye ekonomike, për përmirësimin e ekonomisë të tjera me radhë, jesh ndruar, domethënë në një shkatrues të familjes tënde. Domethënë shkove për të përmirësuar diçka, për të ruajtur dhe besimin, dhe shes që se ti po përmirëson diçka, domethënë ekonomike, por shkatron familjen, por shkatron besimin, edhe në këtë rast domethënë ti obligohesh të largohesh. Dhe ka raste kur emigrimi domethënë është me pikë pyetje, pra kapitulli i Hijretit është me pikë pyetje, shifet dobia në çdo rast domethënë shifet se ku është më e mira, e mundshme e konsultuar diçka e tillë fetarisht. Ndaj dhe profeti alayhi salatu wasalam domethënë ka thënë në hadithin e tij madhështor dhe mbar hadithet e profetit alayhi salatu wasalam janë perla të urtësisë, inna mal a'malu binniyat wa inna li kulli imrin ma nawa, çdo vepër shpërblehet sipas qëllimit. Dhe çdo kush do të shpërblehet sipas qëllimit që ka pasur, fa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli, ai i cili emigron për hir të Allahut dhe të dërguarit të tij, është i pranuar emigrimi i tij. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, e kush emigron për të martuar me një femër, pra ka një synim tjetër, pra emigracioni tani, jo hijreti. Ktu dalim në qëllime të tjera. Au im domethën për të përmirësuar gjendjen e tij apo për të martuar me ndonjë femër, hijreti, pra emigrimi i tij do të marrë atë shpërblimin për cilin ai ka shkuar. Domethën je përpjekur për këtë, do të marrësh shpërblimin nëse ka qenë halal, apo nëse ke emigruar larg qoftë domethën për diçka të keqe, do të marrësh edhe ndëshkimin e Allahut. Pra ka raste, ka situata kur është i obligueshëm, ka situata kur është i preferuar, ka situata domethën kur dhe nuk duhet emigruar hiç. Hoxh, në trevat tona, qoftë në Shqipëri apo në trevat e tjera, paqëndrueshmëria në kohë të mëvonshme ka qenë e lartë dhe shumë nga njerëzit janë detyruar të emigrojnë jashtë sepse nuk kanë parë shpresë. Si mund ta shndrojmë emigracionin në shpërblim? Përcillet një fjalë profetike që thotë: "Kadil faqru an yakuna kufra." Varfria gati sa nuk e çon njeriu domethën në mohim. Nuk ka dyshim se varfria domethën është e vështirë. Mirë, po duhet parë dhe vështirësia e kësaj varfrie. Pra deri ku i ka kufit kjo varfri. Shpesh herë nuk po flas domethën për vitet tona, sepse vitet 90 na gjetën të detyrueshëm për një emigracion. Aq më tepër që kishim qenë një vend i mbyllur për dekada me radhë, të mbyllur për dekada me radhë. Dhe njerëzit mezi e prisin një liri të munguar, si kjo domethënë liria e lëvizjes, daljes nga vendi, sepse s'kishim lëvizje të lirë, por daljes nga vendi domethënë. Pra ka raste kur kjo varfëri duhet shikuar, pra arsyet se pse po emigron. Po shkoj për përmirësimin e jetës. Jeta vazhdimisht ka nevojë për përmirësim. Ti mund të kesh një pronë, pra ke një shtëpi, ke të ardhurë mujore ku ti jeton, e tjera më radhë, pra për çfarë po shkon? Për përmirësim të një jetese e tjera më radhë. Jemi dakord deri këtu. Po shkon për përmirësim të jetesës, gjithë së cili është drejtë e gjithë kujt, do më thonë, ta mendoj përmirësimin e jetesës dhe nuk ka asgjë të mirë. Ajo çfarë duhet kihet parasysh, që po shkon në një vend me tradita të tjera, po shkon në një vend që besimin tënd në thojza domethën nuk e pranon. Nuk e pranon domethën përderisa nuk është akoma i ligjëruar, pra ndërmerren nisma të tjera, pra shumica e atyre xhamive në perëndim, shumica dhe nuk thash gjitha, janë merkeze, pra janë qendra kulturore islame. Pra ku ezani nuk thritet me jashtë të tjera me radhë. Nëse shkon në këto vende, duhet të kesh parasysh që të jesh shumë i kujdesshëm për besimin. Besimi ka nevoj për ripërtritje, besimi ka nevoj do më thonë të mbash të gjallë, do jesh me fëmi nesër pas nesër, dhe shumica e njerëzve mësojnë nga e para, nga e jetuar, dhe nuk mësojnë nga e thëna, pra duhet
ti shërbesh familjes në aspektin e mësimeve fetare, edhe pse mashallah kanë një organizim, në goxha vise kanë një organizim të mirë muslimanët, pra kanë vujt brezat e parë, tashmë kanë një organizim të mirë, kanë një lidhje të fortë me njëri tjetrin, me komësi të ndryshme, por kanë një lidhje të fortë. Ajo që duhet të kemi parasysh është që niyetit bëhet për mirësimi i jetesës, për cilëja të mirës, për cilëja të mirës. Madje unë mund të tregoj një rast shkurtimisht në Itali, ma tregonte dikush, domethënë një profesor atje, një musliman, ku thot një inxhinier, domethënë i hekurudhave, ishte muaj i Ramazanit, i muaj i gusht, domethënë i para disa viteve, thot dhe në punë kishte djem të ri plot, të cilët nuk kishin me vete, domethënë nuk kishin marrë as ushqim dhe as ujë, thot, ndërkohë që unë isha domethënë në atë dhomën time me kondicioner, thot, dhe pija vazhdimisht ujë. Një çast, thot, mudhimse, domethënë nga ajo që i shikoja që rridhnin ndjerë se të tjera më radh, dhe shkova t'ju jap ujë. I thash pushoni pak. Tha dhe dikush prej tyre më tha që ne të falenderojmë domethënë për mirësjelljen tënde, por ne jemi musliman dhe jemi agjërueshëm. Dhe agjërim do të thotë që të privohesh nga ngrëna, nga epira e të tjera me radh, nga çasti i agimit dhe deri në perëndim të diellit për një muaj me radh. Thotë dhe u befasu, domethënë ky inxhinier nga një veprim i tillë, vetëm kaq thotë i kishin thënë. Dhe pas dy viteve hulumtime dhe leximi, kërkime ai vet, thotë shkon dhe pranon Islamin. Thotë e gjitha, domethënë i gjithë shkaku ishte kush? Veprimi i këtyre. Pra Islami përfaqësohet me vepra. Dhe aty ku të shkosh, të bësh niyet, të vendosësh, domethënë, pra si ta shndrojmë emigracionin në një shpërblim, të praktikosh fenë tënde. Nëse ato kanë rregulla të veçanta, domethënë të pastërtisë, ti të jesh më korrekt se sa të tjerët. Jo të shkosh dhe të mësosh rregullat për tyre, por të jesh akoma më korrekt në rregullat e tyre se sa të tjerët. Ti mësosh, domethënë, se Islami ka një liri në vetvete. Pra ka një liri ku femra ka drejtat e saj, mashkulli ka drejtat e tij, jo muslimani ka drejtat e veta, muslimani ka drejtat e veta. Të gjithë jemi njerëz, jemi urdhëruar të ndihmojmë çdo pa dallim race, pa dallim ngjyre, pa dallim feje, pa dallim besimi, të ndihmojmë çdo besimtar dhe kjo të mos bëhet domethënë me gjuhën e fjalës, por të bëhet me gjuhën e veprës, duke bërë niyet për cilën e fesë islame, duke bërë niyet pra davetin, pra thirrjen për në islam, me shpresë të Allahut krahas përmirësimit material, ekonomik, bëhet dhe shpërblimi, domethënë, që nuk e ke anashkaluar, domethënë, temën e thirrjes për në islam, por duhet kjetë parasysh dhe diçka tjetër. Nëse nga një vend emigron, po flasim për vizat tona tani, sepse në gjuhën tonë shqipe, mëm po flasim, nëse nga një vend si Shqipëria apo treva tona shqiptare emigron për përmirësimin e jetesës tënde, mbaje kokën pas, mbaje kokën mbrapa, andej nga ka ardhë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që duhet të interesohesh për vendin tënd, duhet të interesohesh jo se si të bindesh të tjerë të largohen nga vendi yt, po se si të sjellësh një investim në vendin tënd, tu lehtësosh jetën bashkëdhetarëve tu. Pra është e vërtetë që kur vendosesh në një vend, është e vështirë më pas lëvizja prej tij, pra pasi je ambientu, pasi ke krijuar, domethënë, atë shoqërinë tënde, ke krijuar jetën tënde, është e vështirë që ti të lëvizësh prej tij. Ama nuk duhet ta harrosh kur vendin nga ke ardhur. Gjithë ne vim prej tokë, prej dheu, por vendi kur ti je lindur, vendi ku ke patur dhe prindrit e tu, ku ti je rritur, ku ti je edukuar, ku ti ke vuajtur, ku prej cilit ti je detyruar të largohesh si pasojë e vuajtjeve, mos e mba kokën vetëm para, por ktheje kokën pas, kujto dhëtarët e tu, kujto domethënë në mënyrë të vazhdueshme dhe fliti vetes se çfarë mund të bëj unë për vendin tim. Diçka të cilën e përfiton jo vetëm materiale, po kultura apo eksperiencat të ndryshme, të del si obligim, domethënë të del si një detyrim, obligim moral, që ti kthesh në vendin tënd, domethënë me investime në të gjitha fushat dhe në të gjitha sferat e jetës. Hoxh, Allah është përbleft, kënaqësi që të kisha në studio. Zoti ju nderoft edhe juve. Të dashur miq, Allah është përbleft dhe ju, lutem Allahun që të kemi përfituar gjithë nga këto këshilla dhe nga këto histori që i nxjerrim nga historia e pasur islame. Assalamu alaikum.